IR Profesionist është pjesë e Institutit Dietar Re, organizate krishterë ndërkombëtare. Ne me profesionistët jemi të fokusuar në fakt për zhvillimin edhe influencimin e profesionistëve në fusha të ndryshme. Ofrojmë seminare mujore me tematika nga më të ndryshme, profesionale, shpirtërore dhe shoqërore. Jemi këtu për të zhvilluar një komunitet me vlera, edhe një komunitet në fakt që lulëzon aty ku është i vendosur. Të gjitha, i beson të gjitha, i shpreson të gjitha, mban çdo gjë. Dashuria nuk i kushtohet kurrë. Ju nuk martoheni me një person. Martoheni me tre. Personin që ju mendoni se janë, personin që janë, edhe personin që do të bëhen si rezultat i martesës me ju. E vërteta që nuk jam i njëti ne, që isha para 25 vjetësh, ku ne tamponi e tjetë. Edhe kështu do t'ja tjetë, apo jo, unë zhvillohem, unë dritem. Nga organizimet e radhës dhe më pëlqeu më shumë më spikati mesazhi i çiftit që ishin shumë autentik, shumë të vërtet dhe shumë mesazhe praktike për jetën që jetojmë sot. Më ka pëlqyer gjithë eventi sot, që nga fillimi, nga dekori, nga njerëzit që na kanë mirëpritur me shumë dashuri.